Amerika nuk na kupton. Spartak Ngjela bën deklaratën e fortë dhe del në krah të kryeministrit. Nisur nga situata në rajon, avokati Spartak Ngjela ka bërë një analizë të thellë ku ngre pikpyetje mbi qëndrimin e politikës amerikane. Ngjela ka dalë në mbrojtje të qëndrimit të kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj, i cili sipas tij po përballet me presione për të hequr taksën e vendosur për mallrat serbe. Sipas kreut të partisë Ligj dhe Drejtësi me taksën 100% vendosur ndaj mallrave serbe, do të arrihet falimentimi ekonomik i Serbis dhe lulzimi prodhimit Kosovës dhe Shqipëris. Nëse politika amerikane nuk e kupton këtë, atëra jo po luan jo vetëm kundër interesit shqiptar, por edhe kundër interesit amerikan. Për të mos hequr taksën 100% kundrejt mallrave serbe që hyn në Kosovë, është në mbrojtje edhe të interesit shqiptar, edhe të interesit amerikan. Me taksën e vendosur kundër mallrave serbe, arrijnë dy objektiva: falimenton Serbia ekonomikisht dhe lulëzon prodhimin në Kosovë, madje edhe në Shqipëri. Pse kanë europianët kaq shumë merak për falimentimin e një shteti që ka bërë vetëm krime kundër shqiptarve, ka theksuar Ngjela. Ja dhe qëndrimi i Spartak Ngjelës. Ramush Haradinaj, kryeministri i Kosovës, duhet të respektojë historinë në funksion të dinjitetit shqiptar. Taksa vendosur Serbisë është zgjidhje për lartësimin shqiptar dhe hakmarrje kundër një pushtuesi kriminal siç është Serbia. Askush nuk ka të drejtë që të ndaloj shqiptarët për të vijuar luftën në rivendosje të dinjitetit të tyre të nëpërkëmbur nga fuqitë e mëdha në shekullin që kaloi dhe kundër krimeve që serbët kanë bërë kundër shqiptarëve si pushtues territoresh. Nëse politika amerikane nuk e kupton këtë, atëherë ajo po luan jo vetëm kundër interesit shqiptar, por edhe kundër interesit amerikan. Qendresa e Ramush Haradinaj për të mos hequr taksën 100% kundër mallrave serbe që hyjnë në Kosovë, është në mbrojtje edhe të interesit shqiptar, edhe të interesit amerikan. Me taksën vendosur kundër mallrave serbe arrijnë dy objektiva: falimenton Serbia ekonomikisht dhe lulëzon prodhimin në Kosovë, madje edhe në Shqipëri. Pse kanë europianët kaq shumë merak për falimentimin e një shteti që ka bërë vetëm krime kundër shqiptarëve? Kryeministri shqiptar i Kosovës duhet të tregojë për herë të parë në historinë e Shqipërisë dhe shqiptarëve se shqiptarët sot janë futur në historinë e tyre mira vjeçare për t'u treguar vendin historik të ardhurve që kanë 400 vjet që falsifikojnë historinë e Arbërisë.